Ambasadori i Bashkimit Evropian David Geer të kësë rëndësin që ka ndryshimet kushtetuese në procesin e negociatave me Bashkimin Evropian. Geer tha se nuk të shiron të ndërhyu në këtë qështja, me gjitha të para se në qovë se këto ndryshime kushtetuese nuk ndodhin, procesin e negociatave do të ndërpritet. Nuk mund të ndërhyjë në këtoj gjëra, sepse nuk është në kompetenca të mija. Dryshimet kushtetu e burojnë nga marveshja për të cilën shteti është angazhuar në mardhënje bilaterale me Bulgarin. Ky ndryshim është një vendim sovran për të cilin duhet të vendos vendi. Maqedonia e Veriut tashmë ka një histori të mirë të marrëdhënieve ndërtnike dhe mendoj se do të marrë një vendim që do të forcoj edhe më shumë pa e prekur identitetin e këtij vendi, sepse identiteti nuk humbet në rrugën drejt Bashkimit Evropian. Megjithatë, për shkak se kjo është pjesë e marrëveshjes së realizuar që rezultoi me hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian, nëse ky ndryshim nuk ndodh, procesi i negociatave do të ndalojë aty dhe çfarë do të ndodhë më pas nuk di të ju them thë devi të gjerë ambasadori bashkimit evropian. Autoritetit kam para lejmëruar një debat publik për ndryshimet kushtetuese që janë para kusht, që Shkupi dhe Bruxelli të hapin kapitu të negociatave pas përfundimit të skriningut këtë vjesht. Zëvënds kërë ministri Bojan Maricic, ta se janë duke vazhduar konsultimet në nivel ekspertësh për përmbajtjen e draft tekstit të ndryshimeve kushtetuese, por para edhe debate me shoqërin civile, biznesin dhe komunitetin akademik. Në këto debate, përveç përmbajtjes, do të, të diskutohet edhe rëndësia politike dhe ekonomike ndryshimit të kushtetutës. Rëndësia politike është shumë e madhe se ndryshimet kushtetuese të një pjesë të preambullës dhe një amendamenti për Komisionin për mardhënje ndërmjet të komuniteteve. Këto amendamente kushtetuese kanë kuptimin e një drite jeshile praktike nga anajon, nga kuvendu ymë për të vazhduar negociatat me bashkimin evropian. U shprej Bojan Mariqic, zëvëndës kryeministër për qështje evropiane. Kreministri Dimitar Kovacevski nga nga tjetër u bëri thirje të gjithë deputetve që të tregojnë konstruktivitet dhe unitet dhe të marrin vendimet me të cila du të bëllafashohen pa marë parasysh për kacim partjake. Nga në tjetër regziston koncepti i partive politike. Këtu para se gjitha shkan për asysh partin e majta dhe pengun e tyre vëmëro dhe pëmënen, të cilët janë kundra antarësimit në, në NATO, të cilin e kanë konfirmuar në deklaratat e tyre publike dhe kundra antarësimit në, në bashkimin e Evropian, që unë e konsideroj koncept të gabuar, deklaroj Dimitar Kovacevski kërëministër. Mare Qish bënd të ditur se skrëningu po bëhet si pas dinamikës së para par, andaj pret që ndryshimet kushtetuese të votohen deri në nëntor të këti viti. Ndryshe si pas vlerësimeve, procesin ndryshimit të kushtetutës zgjatë rreth 4 muaj.